Ungjilli i ditës. Edhe pastaj ai shkonte qytet me qytet, e fshat me fshat, duke predikuar e duke dhënë lajmin e mirë për mbretërinë e Perëndisë. Dhe të 12-të ishin bashkë me të, edhe disa gra që ishin shëruar nga frymë të këqija e nga sëmundje, Maria, që quhej Magdalena, prej së cilës patën dalë 7 djaj, edhe Joana, e shoqja Uzait, kujdestarit e Irodit, dhe Suzana, dhe shumë të tjera, të cilat i shërbenin me pasurinë e tyre. Dëgjuat Ungjilli i ditës sipas Lukait, kreu 8, vargu 1 deri 3. Komenti Ungjillit. Të dashur më kryqi, sot lexuam nga Ungjilli sipas Lukait, kapitulli 8, vargu 1 deri në 3. Dhe pastaj i shkonte qytet me qytet e fshat me fshat duke predikuar e duke dhënë lajmin e mirë për mbretërinë e Perëndisë. Dhe të 12-të ishin bashkë me të. Pra, këtu na tregohet veprimtaria misionare e Zotit tonë Jezu Krisht, i cili si dërguar i Atit, si apostulli i Atit, së bashku me apostullët që ai kishte zgjedhur, të 12-të, shkonte qytet me qytet e fshat me fshat. Pra, Zoti kishte një punë shumë të madhe dhe mund themi një agent shumë të ngarkuar, duke shkuar vend me vend, pa u lodhur, përprapur lajmin e mirë për mbretërinë e Perëndisë. Lajmi i mirë i mbretërisë së Perëndisë filloi të u shpallet popullit Izraelit me ardhjen e Joan Parencit Pakëzor, i cili thoshte pendoni se u afruan mbretëria e qeve. Por edhe Zoti Jezu Krisht, predikimin e tij, po ashtu e filloi: pendoni se mbretëria e qeve është afër. Dhe vetë kjo mbretëri e qeve, pra mbretëria e Perëndisë në Zotin Jezu Krisht, ishte midis popullit, ashtu si vetë Zoti Krisht thotë Ungjilli sipas Lukait, mbretëria e Perëndisë është në mesin tuaj, sepse atje ku është mbreti, atje është dhe mbretëria. Të dashur më Krishtin, mbretëria e Perëndisë tashmë ekziston. Kjo ekziston në kishën e tij, është një mbretëri e cila prap lajmin e mirë, duke lexuar fjalën e Zotit dhe çdo ditë në kishat tona ortodokse lexohet ky lajm i mirë, ashtu siç e lexojmë edhe këtu në Radio Ngjallje, dhe çdo ditë ftohen njerëz të hyjnë në këtë mbretëri të qeve. Por do vi një ditë që kjo mbretëri, e cila sot punon në mënyrë të dukshme dhe të padukshme, pra dëshmohet ardhja e kësaj mbretërie, dëshmohet kjo mbretëri dhe kjo mbretëri mbretëron në zemrat e njerëzve. Por një ditë kjo mbretëri do jetë e përbotshme, jo si sot, sepse ka njerëz që sot i rin kundër kësaj mbretërie, ose mund themi edhe vende që nuk e pranojnë mbretërinë e qeve ose mbretin, Zotin Jezu Krisht, por do vi një ditë ku Zoti Jezu Krisht do të jetë i dukshëm për të gjithë, edhe për ata që shpuan, pra edhe për ata që kanë kundështuar. Atëherë, ai do mbretërojë në mënyrë të dukshme tek ata që duan, kurse ata që nuk e donin, pa tjetër që mbreti do t'i largojë nga vetja e tyre. Ne duhet shpejtojmë të bëhemi pjesë e kësaj mbretërie, sepse do vi një ditë që do të mbyllen portat e mëshirës së Zotit dhe atëherë do të fillojë gjyqi i madh. Dhe mbreti, siç thash, do të jetë i dukshëm dhe secili do përgjigjet se si reagoi kashi lajmit për mbretin. E pranoi këtë lajm të mirë, e bëri mbretërinë e qeve, mbretërinë e Perëndisë, mbretëri të jetës tij, apo i qëndroj kundra dhe, si shtash, e mohoj atë. Dhe të 12-të ishim bashkë me të. Si shtash, këtu flitet për apostujt të cilët shkonin mbas Zotit Jezu Krisht
mund themi se ata ishin duke par mënyrën se si ai fliste, mënyrën se si ai i afronte njerëzit, se si bënte mrekulli, në farë mënyre apostolët duke shkuar pas Zotit mësoheshin prej tij, sepse vetë ata do të ishin si të dërguar të Zotit, jo vetëm në Izrael, por pasaj në të gjitha kombet. Edhe disa gra që ishin shëruar nga frymat e këqija, nga smundje, Maria që quhej Magdalene, për së cilës patën dalë 7 djaj, edhe Joana e shoqja e Huazit, kujdestarit të Herodit, dhe Suzana dhe shumë të tjerë të cilët i shërbenin me pasuritë e tyre. Pra, Zoti Jezu Krisht bëri shumë vepra, por Shpirti i Shenjtë, nëpërmjet ungjillorit Luka, shkruajti ajsa është e nevojshme që një njeri të besojë. Nuk na u shkruajtën të gjitha oldësitë e veprimtarisë së Zotit Jezu Krisht, se mendoni, duke shkuar qytet më qytet dhe fshat më fshat, sa gjëra të mëdha ka bërë Zoti. Por na jep edhe diçka tjetër. Përveç 12 apostujve që ndiqnin si nxënësit e tij, ishin dhe disa gra që e shoqëronin. Pra, nevojat e tij të përditshme dhe të nxënësve të tij i kryenin këto gra, të cilët ishin shëruar nga frymrat e qija e nga smundje. Pra, ishin gra të cilët kishin probleme në jetën e tyre, siç përmendet Maria Magdalena, sepse ishte nga krajina e Magdalenës, për cilët patën dalë 7 djaj dhe gra të tjera. Pra, ishin gra të cilat i kishin pasur një takim personal me Zotin Krisht, a i kishin ndryshuar rrënjësisht jetën e tyre, i kishin shpëtuar nga smundje lëngat, aq më shumë edhe nga tirania e djallit, dhe këto në shenjë mirënjohje, të gjithë për kujdesin e tyre, dhe të gjithë pasurinë që ato trashëgonin, e kishin vënë në shërbim të Zotit edhe të apostujve. Patjetër këto gra e bën këtë thjesht nga mirënjohja e tyre. Dhe asnjëherë nuk mendonin se këto do bëheshin të famshme edhe do përmendeshin në shkrimin e shenjtë dhe të gjithë brezat do t'i kujtonin këto gra si gra të cilat i shërbyen Zotit aq më tepër dhe si grat miraprurëse që ishin të para që vajten në vendin ku ishte varrosur Zoti Krisht dhe morën të para lajmin e mirë. Të dashur më Krishtin, neve duhet marrim shembull nga këto gra, të cilat gjithë pasurinë që ato kishin e vunë në shërbim të Zotit dhe të përhapjes së lajmit të mirë. Fatkesisht, ka shumë të ashtuqyrtët krishterë të cilët kanë shumë pasuri, por atë pasuri e mbajnë për vete, e mbajnë për egon e tyre, e mbajnë për lakminë e tyre, dhe nuk e vënë atë në shërbim të mbretërisë së Perëndisë. Pra, nuk e çojnë atë në institucionin e Zotit, në kishën e shenjtë, dhe nuk përpiqen që me anë të kësaj pasurie, ata të bëjnë pjesë e këtij lajmi të mirë, e përhapjes së lajmit të mirë. Patjetër, jo të gjithë neve kemi dhurat nga Zoti për të folur për lajmin e mirë, ashtu siç kishin apostujt, ashtu siç kanë peshkopët, prifterin, dhe njerëz të cilët Perëndia i dërgon dhe jep dhuratën e predikimit, pra përhapjes lajmit mirë. Por të gjithë neve kemi diçka që mund të japim. Dhe secili prej nesh ka një dhuratë, dhe aq më shumë ata të krishterë të cilët janë bekuar nga Zoti për të pasur diçka më tepër, pra nga pasuria e kësaj toke, të trashëguar ose të fituar me punë të ndershme. Ata patjetër këtë duhet ta vënë në shërbim të Zotit, sepse kështu ata bëjnë pjesë e këtij lajmi të mirë dhe mund them hyn në mundimin e apostujve dhe marrin prej asaj që ata kanë, pra bëjnë dhe ata lajmëtarë të këtij lajmi të mirë thjesht duke përdorur pasurinë e tyre. Të dashur më Krishtin, neve jemi përgjegjës se si reagojmë ndaj mbretit, sipas dhuratave që ai na ka dhënë. I kemi vënë këto dhurata në shërbim të mbretit dhe përhapjes lajmit të mirë që mbreti ka ardhur, apo këto dhurata i kemi mbajtur për vete, aq më tepër pasurinë kot të kësaj bote. Prandaj, secili prej nesh le të marrë shembull nga këto gra mirëprurëse dhe në qoftë se ai, siç thash, nuk e ka dhuratën e predikimit, ai le të shërbej aq sa mundet me ato që ka, që ky lajm i mirë të përhapet edhe atje ku akoma nuk është dëgjuar, edhe kisha e Zotit të lartësohet edhe në ato vende ku ajo nuk është ngritur. Dëgjuat komentin e ungjillit.